Para ditën e sotme, kryetari i Partisë Demokratike, Luzim Basha, ka qenë në Durrës ku ka zhvilluar një takim me banorët e pallateve të dëmtuar rënë nga tërmeti i fundëntorit 2019. Teksa u njohë me problematikat e parashtruara nga qytetarët, kryedemokrati është shprehur se me ardhjen e Partisë Demokratike në pushtet, procesi i rindërtimit do të përshpejtohet, ndërsa duke cilësuar qeverinë aktuale si të korruptuar, ka deklaruar se ky fakt është kthyer në një ndëshkim për qytetarët durrsak. Thënë me dy fjalë, korrupsioni i kësaj qeverie po i ndëshkon durrsakët dhe zonat e goditura nga tërmeti dyfish. Së pari, siç po ndëshkon gjithë shqiptarët, duke pasuruar një grusht njerëzish e duke varfruar gjithë tjerët, dhe së dyti duke bllokuar procesin e disbursimit të fondeve. Në bisedat e mia me zyrtarët e lartë perëndimit, nuk më është dashur të futem thellë sepse i kanë ditur vetë shembuj se si janë grabitur për shembull tokat e shkollave për të bërë pallate, apo se si janë zhvendosur pronarët e banesave të shkatëruara drejt zonave pa vlerë në mënyrë që trualli ku qëndronte më parë pallati tyre të grabitej dhe përdorej për interesa korruptive, madje edhe për pastrim parash në bashkëpunim me krimin organizuar. Pra, drama që kemi përjetuar këto 8 vite me rastin e rindërtimit është dyfishuar. Ndaj grupi punës që kemi ngritur ka dy detyra kryesore: të bëjë gati planet dhe zbatimin e tyre me qëllim përshpejtimin e procesit të rindërtimit, i cili ka mbetur në vend, siç ka mbetur gjithë Shqipëria, dhe së dyti garantimi që fondet që janë zotuar se do të japin Shqipërisë të lëvrohen dhe këto nuk do të lëvrohen pa ardhur në ndryshimin. Nuk do të ketë ndryshim në Shqipëri dhe nuk do të ketë asnjë fije ndryshim në procesin e rindërtimit pa u larguar kjo qeveri dhe ky kryeministër. Kështu që thirrja që kam për të gjithë të dëmtuarit nga tërmeti është që ashtu siç nuk janë gënjur nga shfaqjet e bezdisshme dhe të turpshme dhe të paligjshme që po mundohet na shes si sukses dhe si fushat kryeministri Nike, ashtu të mos gënjen në këto ditë që kanë mbetur me 25 prill garancia që procesi i rindërtimit të ecë me shpejtësi në të gjithë aspektet, qoftë në shtëpitë individuale, në qytet apo në fshat, qoftë në pallatet e banimit, në ndërtesat e mëdha në qytete, garancia vetme është ndryshimi.